kemi 4 kërkesa për punojësit e njësisë vendore, që kërkojmë shpërblimin, kërkojmë legët e punës nga 26 vendori që kemë punu jashtë orarit punës mbi 20 orë, dhe në bazë të ligjit kodit punës kemi duhet në ishin shpërbly ose me ditë pushimi, të shi ka kalua fati dhe ne kërkojmë që të morim legët për gjithë ditët që kemi punu. Kemi punu 60 orë një javë. Unë nuk i kam kap gjithë instancët, kam shku këtë drejtoreshë ajo në njësisë vendore, këtë drejtoreshët e operatorit, këtë ministrije, kam që mesaj shkruj ministrit, edhe nuk është bo, punëtor janë prek 22 punojës, se edhe 12 që ato i kanë dhënë, se i kanë da, i kanë seleksionu një pjesë janë të nënës edhe i kanë morë një sasi legësh, për kanë morë 12 vetë gjithsej. Nga 26 vendore deri të shenë gjithë ditët e pushimit, ditët e festeve edhe që nuk janë morë, edhe ditët orët jashtë orarit. Përveç këtyre, edhe këto të Covidit që kanë punu në vit parë, që duhet meshin shpërblimin se kanë morë, të justifikoj nuk ka shduhet ty që t'i japë, nuk kip se t'a dishti, u bo lista, u bo e fshet, lista që kanë morë shpërblim, është bo e fshet, pa morë vesht atë njëri. Në prej që në atakon për shpërblimin, për që, kjo është, edhe jashtë orarit, edhe me mikrobin që jemi përballë, për shembull, se unë jam sanitare. Këtu jemi në vijën e parë, kur vinë ato që marrin monstrat, ne i pastrojmë. Kemi dalë për mos organizimin e punës ashtu siç duhet, mos respektimin e etikës ashtu siç duhet dhe mos vlerësimin e punës tonë. Mos vlerësimi që nga puna që ne kemi bërë që nuk na është vlerësuar. Pak të një faleminderit për punën që është bërë. Pastaj gjërat e tjera i din kush merret me pagesa dhe me këto. Nuk është vetëm pjesa pagesave, por është një etër.